Deçiçi shpallet kampion në kategorinë e dytë dhe pas këtij suksesi të merituar, tani më djemt dhe stafi teknik po mendojnë që pas një pushimi të shkurtër të fillojnë përgatitjet për garën e sezonit të ri në mes ekipeve elitare të futbollit në Malë të Zi. Urime edhe kësuar. Një ditë më parë, ekipi Deçiçi skuadra kjo futbollit malësisë madhe në shtetin e Malit Zi ka korur një sukses mesë të merituar. E shpallur kampioni kategorisë së dytë. Njerëzit tashmë është listuar në mes skuadrave më elitare të futbollit në Malin e Zi. Rreth këtij suksesi të merituar, ne kemi intervistuar presidentin e skuadrës Pal Dreshaj. Si e solli Deçiçin në mes të skuadrave elitare, Pal Dreshaj është përgjigjur. Ja rritëm qëllimit dhe objektivat e saktuara kur futëm në klubin e futbolit Deçiçi u realizuan. Me në fund arritëm që të jemi antar i kategorisë superiore të Malit të Zi. Çelësi i suksesit është puna, sakrifica dhe vetmohimi. Do të falëndëruar lojtarët që dhanë gjithçka nga vetvetja për të arritë këtë synim. Gjithashtu përkrahja dhe mbështetja e komunës ishte e pandërprerë në çdo aspekt, sillë mbështetja e vllaznëve të mi donatorëve që nuk kursyen të krijojnë kushtet maksimale që të arrijmë këtë sukses. Europa. Europa është herët të flitet për Europën. Unë di se çdo klub që merr pjesë në kategorinë superiore ka të ankët e veta dhe ka të synimet e veta dhe natyrisht se kulmi është pra kreu i tabelës është qëllimi dhe caqet e një klub. Ne si klub që sërishtas inkuadrojmë në kategorinë superiore nuk është prioritet Europa, por është prioritet ndërtimi i një klubi të qëndrueshëm që të ketë një perspektivë pra të shpejt, të ketë një skuadër që mund të kandidoj dhe për garat evropiane. Situatën dhe gjendën që ishte atë kohë në klubin e Deçiçit, si një anije e braktisur në mes të detit, dhe me njëherë u përvishëm punës dhe konsoliduam radhët në ndërtimin e kapaciteteve në administrat të stafit teknik dhe të lojtarëve. Dhe ja, në bas një viti, ajo anije lëndron dhe u lidh në liman e kategorisë superiore. Gjithashtu jemi duke punuar dhe në ndërtimin, në hartimin e projektit që është para përfundimit për tribuna moderne dhe terene përcjellëse për të krijuar kushtet optimale, mos të maksimale, për procese stërvitore që një klub që i kategorisë rangut profesional duhet të kjenë. Dhe naturisht se do të punojmë akoma në ndërtimin e skuadrës së parë, gjë që për shkak të pandemisë pak na e vështirëson sepse nuk mund të udhtojmë, të shohim, të piketojmë lojtarë cilësorë si në Shqipëri, Kosovë, Macedoni, Kroaci e kështu me radhë. Mirë po, do t'ja dalim mendaj edhe kësaj herë. Ndërko, pas ti suksesit të arritur nga ekipi Deçiçit, e shprehur për televizionin Kupliku dhe njëri nga futbolistët më spikator të këti ekipi, Kristian Vulaj. Kjo fitore do të shumë për ne, gjithë se bashku e arritëm qëllimin që të futemi në ligën e partë Malit Zi. Besoj se gjatë gjithë sezonit kemi treguar se jemi superior dhe me pjotë merit klubi dhe qëtë janë shtatu që duhet të jetë në ligën e parë. Po e di që në përqenë dhe nga malësia e male, është ndirë, dhe do luajmë edhe më tutje për gjithë jo vetëm për malësin, këtu për dhe për shqiptarët andej. Shpresoj që në ligën superiore, pra në ligën e parë, do të në përqenë dhe më shumë, dhe nga afer, nga tribunat.